Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në A2 Business, unë jam Aurora Sulçe. Pjesa dërmuese e pronave në Shqipëri ose janë të paregjistruara ose janë të regjistruara me probleme. Gjatë një takimi me anëtarët e dhomës amerikane të tregtisë, drejtori i kadastrës Artan Lame ka zbardhur shifrat që tregojnë për dështim të reformave të ndërmarra nga të gjitha qeveritë në këto 30 vitet e fundit. Reformat e ndërmarra në 30 vitet e fundit nga të gjitha qeveritë për regjistrimin e pronës kanë dështuar. Drejtori i kadastrës Artan Lame zbardh shifrat që tregojnë se pjesa dërmuese e pronave në vendin tonë ose janë të paregjistruara ose janë të regjistruara me probleme. Shqipëria ka rreth 4 milionë gjysmë pasuri, nga të cilat 3.8 janë të regjistruar, pra ka kaluar procesin e regjistrimit fillestar dhe rreth 600.000 janë ende të paregjistruara. Rezulton dhe gjithë Bregdeti i Jugut ende i paregjistruar. Por dhe nga këto 3.8 milion pasuri të regjistruara, po të shkojmë ke pika 2, rreth 2.5 milion e tyre janë të regjistruara me probleme. Lame bëri një panoramë të situatës me pronat sot gjatë një takimi me anëtarë të dhomës amerikane të tregtisë. Pronësia mbi tokën konsiderohet edhe një ndër problemet kryesore që hasin investitorët e huaj në Shqipëri për shkak të mungesës së titujve të pronësisë apo mbivendosjeve. Tarifa e rrugës së kombit ka dhënë një efekt mjaft negativ në tregtinë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Në forumin ekonomik mbar shqiptar, përfaqësues të qeverisë dhe biznesit nga të dyja vendet janë dalur në problematikat që shqetësojnë sot sipërmarrësit, ku spikat skanimi, akcizat e larta dhe barierat jo tarifore. Ndjekim Genta Dobrën. Tarifa e rrugës së kombit ka penalizuar tregtinë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Për zëvendës kryeministrin e Kosovës, Fatmir Limaj, kjo është një pengesë e madhe për sipërmarrjen dhe duhet rishikuar. Forumi ekonomik mbar shqiptar, ku morën pjesë përfaqësues të biznesit dhe qeverisë nga dy vendet, evidentoi si problematike edhe akcizat e larta, pagesat për skanimin, mospërputhjet në legjislacion dhe barierat e tjera jo tarifore. Biznesi nga Prishtina ka ankesën kryesore përveç tjerave, ka çështën e skanerit dhe ka çështën e taksës së rrugës të treja. Ne jemi të vetëdijshëm që Parlamenti i Shqipërisë futin në disa koncesione, ka obligime shtetërore, po mendojmë që ne jemi të bindur që për një vendim të keq Parlamenti i Kosovës nuk duhet me vujt biznesi i Tiranës dhe qytetarit të i Shqipërisë. Dhe ne përndojmë vendim jo të mirë të Parlamentit i Shqipërisë, nuk banë më ngarku biznesi i Kosovës. Kemi dalë me detyra shumë qarta se çfarë duhet bëjmë. Dhe absolutisht objektivi është që thjeshtojmë procedurat dhe burokracitë. Kjo nuk kupton që për disa nga këto hapa ne duhet të shikojmë bazën juridike, bazën ligjore, kërkon një impenjim më të madh sa një ministri, kërkon të shikohet dhe të analizohen me çështjet, por angazhimi është që këto brenda fundit qershorit do të jenë një fakt i kryer. Se çfarë do të vinë mbas këtij propozimi, mendoj që asnjëri nga ne nuk e thotë dot sot, por angazhimi është i konfirmuar. Qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës deklaruan se po punojnë për eliminimin e pengesave. Në këtë kuadër, ata kanë nënshkruar edhe një sër marrëveshjesh që pritet të implementohen në fund të muajit qershor. Por, pavarësisht pengesës së krijuar nga vendosja e tarifës në rrugën e kombit, Shqipëria ka përfituar në tregtinë me Kosovën nga vendosja e taksës 100% për mallrat serbe dhe ato të Bosnjë-Hercegovinës. Të dhënat e fundit të Institutit të Statistikave tregojnë se gjatë 4 muajve të parë të këtij viti, eksportet drejt Kosovës arritën vlerën e 8.9 miliardë lekëve, me një rritje 74% kundrejt njëjtës periudhe një viti më parë, ekuivalente kjo me 3.1 miliardë lekë më shumë. Por, mes të dyja vendeve në fakt ka potenciale të mëdha të pashfrytzuara për bashkëpunim. Për këtë arsye, pas mbledhjes së djeshme të përbashkët qeverisë, u zhvillua edhe forumi ekonomik, kur ashtu siç ndoshëm edhe nga inserti u evidentuan jo vetëm problematikat, por edhe mundësitë për të zhvilluar më tej, jo vetëm tregtinë, por edhe bashkëpunimin ekonomik në shumë fusha të tjera. Pas 2018-s që regjistroi rekorde në prodhimin e energjisë elektrike, ky vit parashikohet të jetë i thatë ku vendi do t'i drejtohet importit. Megjithatë, sipas kreut të endit rregullator të energjisë, furnizimi është i garantuar pasi kompanitë kanë kapacitete financiare për të përballuar edhe blerje të mëdha të energjisë elektrike. Pavarësisht kësaj situate, e cila natyrisht gjithmonë ka një koeficient probabilitar, dhe meqense ju mendoni që viti tjetër mund të jetë një vit i thatë, natyrisht ka rezerva financiare nga kompanitë të cilat janë krijuar nga vitet e mëparshme që të përballojnë edhe importe të qëndrueshme të energjisë elektrike, por të keni një gjë të sigurt që garantia e furnizimit me energji elektrike të konsumatorëve, qoftë atyre industrial, qoftë edhe familjar, është e plotë. Do ketë zhvillime të tilla që lidhen me liberalizimin e tregut të energjisë elektrike,
që do thotë që një pjesë e konsumatorëve të mëdhenj, kryesisht industrial, ata do dalin në treg të lirë për të gjetur energjinë vetë. Karburantet, automjetet dhe bankat janë fushat ku operojnë kompanitë më të mëdha europiane. Holandezët e Shell qëndrojnë në krye të listës edhe për vitin 2018, teksa janë ndihmuar edhe nga shtrëngtimi i çmimit naftës. Por për pjesën tjetër të firmave europiane, ardhmja duket e zymë për shkak të tarifave dhe ngadalësimit të ekonomisë botërore. Ndjekim materialin e përgatitur nga Angelo Aruni. Nafta dhe gazi kryesojnë listën e kompanive më të mëdha në Europë. Holandezët e Shell renditën të parët në kontinentin e vjetër, teksa shitjet janë rritur me 20% gjatë vitit 2018, falë çmimeve më të larta të karburantëve. Një rritje të ngjashme kanë pasur edhe rivalet britanik dhe francez, British Petroleum dhe Total, përkatësisht në vendin e 5 dhe të 6, por jashtë naftës dhe gazit, për kompanitë europiane e ardhmja duket e zymt. Prodhuesit automjeteve janë goditur nga tarifat amerikane, duke bërë që gjermanët e Volkswagen, Daimler dhe BMW të humbasin vlerë, ndërsa bankat europiane të drejtuara nga anglezët e HSBC janë përballur me fitime të dobta vitet e fundit. E vetmja firmë europiane që ka parë rritje të ndjeshme është giganti i ushqimit dhe pijeve Nestlé. Aksionet e zviceranëve janë rritur me 29% pas një marrëveshjeje e $7 miliardë me Starbucks për të shitur produktet e kësaj të fundit. Lista me 15 kompanitë më të mëdha europiane mbyllet me firma që operojnë në fusha të ndryshme, si prodhuesi farmaceutikëve Novartis, gjermanët e teknologjisë të Siemens, kompania belge e pijeve Anheuser-Busch InBev dhe operatori italian i energjisë Enel. E për të folur më shumë mbi tregtinë dhe bashkëpunimin ekonomik në tërësi mes Shqipërisë dhe Kosovës, jemi shumë afër, vetëm disa orë larg, flasim të njëjtën gjuhë dhe janë këto avantazhe që padyshim ndikojnë në zhvillimin ekonomik dhe nxisin bashkëpunimin mes dy vendeve. Duket se vullneti politik ekziston, por sërish hapësirat për bashkëpunim mbetet më mëdha. Cilat janë problematikat që duket sikur nuk po japin atë impakt shumë të madh në ekonominë shqiptare dhe anasjelltas në ekonominë kosovare. Unë kam ftuar në studio zotin Vllaznim Osmani, është sekretar i përgjithshëm i Klubit të Prodhuesve të Kosovës. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit. Forumi i rëndësishëm ai që zhvilluat sot. Në çfarë nivele është bashkëpunimi ekonomik dhe kryesisht tregtia mes Shqipërisë dhe Kosovës? Duhet të them që nuk është në nivel të kënaqshëm. Të marr parasysh edhe ato që përmendë edhe më herët, ne kemi një gjuhë përbashkët, jemi një komb, jemi shumë afër. Ja, i kemi vendosur 3 avantazhe. Përbashkët, patriotizmi ekonomik, gjitha këto faktikisht është dashur që bilanci jon tregtar të jetë shumë më i madh. Po e përmendi vetëm një shembull, nëse marrim Letoninë dhe Lituaninë apo Estoninë, ato nuk e kanë asnjë gjuhë, ato gjuhën se kanë përbashkët e kanë ngjashme, mirë, po janë vende baltike. Shkëmbimi tregtar mes tyre është shumë i lartë, është 77 miliard mos gabofsha. Dhe sa shkëmbimi jon tregtar është diku 270 milion vitin e kaluar. Ku qëndrojnë problemet? Problemet qëndrojnë prej tarifave, probleme jo tariforeve, skaneri, kosto shtesë, dekurajim, shpesh ne shohim që ndoshta vullneti ekziston, po vullneti vetëm për të ekzistuar nuk është i mjaftueshëm. Duhet edhe masa konkrete. Kemi pasur mbledhjet e ne pastisht të qeverive ku kanë dalë me deklarata se do të i shmangin këto pengesa, mirë, po ne s'kemi pasur konkrete deri më sot. Shpresojmë që gjatë muajit qershor vetë të shifet ka ndonjë lëvizje në drejtim. Konkretisht, ju nuk do ta zgjidhni Shqipërinë krahasuar me vendet e tjera të rajonit për shkak të këtyre barierave që ndodhen, do të thënë, nëse do të bëni një krahasim ndërmjet Shqipërisë dhe vendeve të tjera, nuk e di, Serbisë apo Bosnjë-Hercegovinës, Mali të Zi, si paraqiten këto vende në drejtim të lehtësive që ofrohen për tregtinë krahasuar me Shqipërinë? Të jemi korrekt, Kosova ka probleme mjaft të eksportojë edhe në vende tjera të rajonit. Jo, duhet kuptoj që është problemi ynë apo... Po, edhe në vende tjera të rajonit, mirë, po kur është puna të Shqipëria na dhem pak më shumë. Është normale pse na dhem pak më shumë. Që është shumë e rëndësishme, besoj që është e njëjtë. Një prodhuesi i Kosovës kur e ka hapur fabrikën, faktikisht e shef tregun e Shqipërisë si treg natyral. Është e njëjta gjë edhe një prodhues nga Shqipëria duhet ta sheh tregun e Kosovës si treg natyral, tu i marr parasysh ato gjërat që përmendëm më herët. Besoj që duhet këto pjesë problematikat, pengesat
tarifore dhe tarifore, Ja, ku kemi? është dashur është aksiza, është skanimi. Gjitha këto bëjnë kosto shtesë, të cilat faktikisht e bëjnë prodhuesin e Kosovës këtë rast apo të Shqipërisë jo konkurrent në treg. Faktikisht kjo ndikon shumë negativisht. Qartë. Në fakt, zoti Osmani, po të shohësh të dhënat e Instat, gjatë 4 muajve të parë të këtij viti ka pasur një rritje të ndjeshme të eksporteve shqiptare kundrejt Kosovës. Në raport me importin, raporti shumë i disbalancuar. Edhe për teleshikuesit, me ngjyrën portokalli janë eksportet, me ngjyrën e verdhë kemi importet. Në janar-prill të 2018, pa një vit më parë, eksportet shqiptare drejt Kosovës ishin 5.8 miliard lek. Në 4 mujorin e këtij viti është 8.9 miliard lek. Rritja diku tek 74%. Kam përfituar prodhuesit dhe eksportuesit shqiptar nga vendosja e taksës 100% që Kosova mori ndaj Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës? Besoj që po, dhe kishëm dashur që këto shifrat jenë ende më të larta. Pra po e them, dëshira jone është jo dëshira jone, por në aspektin e forumit ne do punojmë shumë pa ndalur që shkëmbimi jon tregtar të rritet çdo vit. Ne mund të bëjmë shumë gjëra të mira bashkë. Mirë po, dal nga dal duhet të heqëm edhe këto barriera që dekurajojnë biznesin. Ne kemi bërë thirrje gjithë prodhuesve shqiptar të shfrytëzojnë hapësirën e mungesës së disa produkteve nga vërja taksës dhe të rritet produktet e Republikës së Shqipërisë. Po përfitojnë, po e bëjnë këtë gjë? Po e jo në nivel të duhur. Pse, do të thonë, nuk është që edhe Kosova, edhe Kosova ka disa çështje që duhet të zgjedh kuptimin. Ne nuk duhet të jemi korrekt. Prodhuesit e Kosovës kanë më shumë probleme të qasën e tregut në Shqipëri se sa prodhuesit shqiptar ne. Sepse po shohim të dhënat i kanë për importet, pra e thënë ndryshe mallrat kosovare drejt tregut shqiptar janë në rënje kundrejt një viti më parë. Bashkë është. Është edhe një diçka tjetër përmend edhe pjesa e taksës rrugore. Taksa rrugore nuk është fair për shkak se penalizon prodhuesin shqiptar drejt Kosovës dhe prodhuesin shqiptar të Kosovës drejt Shqipërisë. Pse nuk mos nëse ka taksë, pse mos të ketë taksë edhe për vendet e tjera. Do të thonë prodhuesi i Greqisë mund të bjerë mallrin e tij në Shqipëri pa taksë rrugore, apo prej Macedonisë, apo edhe prej Malizzi. Taksa rrugore është vetëm për prodhimet e Kosovës të Shqipëria apo Shqipërisë të Kosovës, e cila faktikisht për neve ka efekt edhe në këto numra që po i flasim sot. Ndikon. Ndikon, normal që ndikon, se është rritur koste ka gjithsesi shumë. Qartë. Mbetem interesuar të di diçka më shumë lidhur me situatën në Kosovë, me vendosja e taksës 100% ndaj prodhimeve serbe dhe Bosnjë-Hercegovinës, sepse sigurisht është një avantazh shumë i mirë për prodhuesit shqiptar që të kapin një treg edhe të zgjerohen. Padyshim në kuadër të patriotizmit edhe atë që ju e shihni si treg natyral, kjo është logjike për të dyja vendet. Kush e ka marrë tashmë këtë vend? Kush ka përfituar më shumë nga kjo situatë? Gjithë nga pak Shqipëria jo mjaftueshëm për neve. Kur flasim për patriotizmin ekonomik, është rëndësishme që edhe për shikuesit e ju të dimi, produktet shqiptare edhe të Kosovës kanë kualitet. Ne nuk thejmë asnjëherë blej produktin e Kosovës për shkak të patriotizmit ekonomik. Blej prodhimin e Kosovës sepse ka kualitet, normal edhe doza e patriotizmit ekonomik. Ndikon është e mjaftueshme, mirë, por kemi kualitet. Produktet e Kosovës shiten në gjitha vendet e Evropës. Tash po kthehemi te ne ma lehtë eksportojmë mallra në Suedisë sa në Shqipëri. Qartë. E kjo duhet të ndryshoj. Ndryshoj, qartë. Në fakt, ne kemi evidentuar eksportet drejt Kosovës, pra e thënë ndryshe çfarë prodhojnë shqiptarët edhe i çojmë në tregjet kosovare për të kuptuar pak edhe strukturën, edhe atë që ju thatë që pse nuk arrim dot të kapim të gjitha segmentet ku ekziston mundësia. Dërgojmë në Kosovë materiale ndërtimi metale, minerale, lëndikse, energji dhe produkte bujqësore. Nga ana tjetër kemi dhe depozitimin e energjisë elektrike në bazë të bashkëpunimit që ka Keku me Keshin e Shqipërisë. Ku e shihni që mund të deportojnë më shumë prodhimet shqiptare? Po, unë mendoj se kjo e fundit, produktet bujqësore ka hapësirë ende me qenë më prezente në Kosovë. Edhe e dyta, materialet ndërtimore, unë besoj që duhet të ketë një rritje, sidomos këtë kohën kur përmendëm taksën. Materialet ndërtimore kanë pasur dhe kanë një hapësirë të marrin më shumë treg në Kosovë dhe besoj që do të qëndrojnë në tregun e Kosovës. Importet nga Kosova, e thënë ndryshe se çfarë prodhuesit kosovar sjellin në tregun shqiptar. Janë minerale, miell grur, tuba dhe birr. Jemi korrekt? Ka edhe shumë produkte tjera, ndoshta jo në nivel të duhur, mirë po janë prezente edhe pijet jo alkoolike, janë prezente edhe pijet e gazuara, janë prezente edhe produkte tjera farmaceutike, edhe pjesa e ambalazhimit e tutje me radhë. Mirë po mund të thuhet që janë këto, pa problem. A ka interes nga prodhuesit kosovar për tregun shqiptar? A ka strategji për sektor të caktuar në cilët ju të jeni të interesuar?
Prodhuesi i Kosovës, përmend edhe më herët interesi, domethënë po them edhe një herë, kur është hapur biznesi, është shiquar tregu i Shqipërisë atë si treg natyral. Përveç asaj, gjatë verës një numër i madh i kosovarëve frekuentojnë vendet e bukura tona të barbashte të Shqipërisë, edhe ajo duhet të kishte një ndikim. Po të kthena prap te problematikat. Ekzistojnë këto problematika që besojmë që gadal edhe përmes forumit do e zgjedhim. Interesi edhe i forumit, edhe puna edhe e forumit është të gjejmë të bëjmë gjëra së bashku, gjëra komplementare, disa produkte që mund të prodhohen në Shqipëri edhe ka hapësirë për treg Kosovë anasjellët dhe jemi një ekonomik komplementare. Po edhe të ketë investimet të përbashkëta mes prodhuesve të Kosovës dhe prodhuesve të Shqipërisë që të kenë një treg përbashkët. Ajo është diçka që po punojmë shumë në forum dhe besoj se do t'ja dalim. Dhe padyshim do ishte interesante më pas një bashkim i mundshëm në tregus shqiptar dhe kosovar, do ishte interesante për investitorët e huaj, se nuk kishin më shumë konsumator. Zoti Osmani, të falenderoj që ishin aty biznes. Ju faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët. Shihemi nesër. Mirupafshim.